Skaymoğlu. Hadi lan basın, hadi lan basın. Ya sapuna meşiyse sen meşi. Hadi lan kumpir o aşıdan. Hadi moğlu diriliği sonda ne? Hadi apat, hadi apat. Hadi ben ona kasrana sana kıyafat. Hadi sen çoğun. Ben de çok pazarına ilo kırmet çöre bom çoğun bize kıyım. Çoğun. Bir şey de gozi. Hadi ne basın. Hadi müşteri. Hadi müşteri. Hadi müşteri. Hadi bas. Ja. Ich spür's schon. Ja. Ja, dann fährst du zum Bild. Ja, dann jo, was soll ich? Ja, so wie sie hier. Aber mal da kopiere da Kasrowe, sag mal. Hatte mein Boss da mein Sena. Mada, aș dai fâșie, mă-și pauz. Și în fără noi șam, și în fără să mă rog? Mă văd că da și tia, că de mea era. Mir, haide ne-ai pasări! Haide ne-ai pasări! Hadi basın beni bol ziyet. Sabah açtın akşam ziyet. Hadi ko. Ya, o bir tipi tükle bir yatar mı? Ya. Hadi ne kusura ver sana. Hadi ko. Ay kim diye sana. Sabah mı? Hadi, ja, doj mu më prishite. Se mërë në pashitet molli mërë ato zë mërë? Isho më hajt. Hadë naj lokën, hadë naj basën. Hadë naj lokën. Në mojë për të qatë dush të shpashitet. Ja, së puna me shqitë se. Ja, ha. Ti të bëjë sa me shkë? Sen. Pak dhe pasër se sen zërë, të ishtë. Ja bo më në mandit të ozë më në me shi? Së ka shi dhe së ka shi. Hadë pasë të diri lirë, hadë pasë të diri. Jo, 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 pa ja buni, farë marion të pëtë jove. Farë marion të gëpës, ja. A po të me shi të mandit? Po, në rene kësha shi. Dhe shumë Pa jam që shqiptarve Black Friday nuk shita, në është që. Ja ke pone për marketa si pecija se Black Friday, lukë për botë. Edhe gur të shetë me Black Friday. Po ashtë, së dhe të mirë jam asë. Hate, nëjë kumpirë Black Friday, hate! Zonë kumpira, për shetë! Zonë, kështë e kumpira, dre? Dyjera. Aj, 4 thosë bëni. Që dobe? Shqetë, që jam Black Friday!